إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد Gjithë falënderimet dhe lavdërimet i takojnë Allahut xhelle xhelaluhu, vetëm ata e falënderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë, kurse salavatet dhe selamet në këtë ditë madhështore ia përcjellim profetit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë ata të cilët pasojnë rrugën e tyre me të mirë deri në ditën e gjykimit. Të dashur vëllezër musliman, një ndër dhuntitë më të mëdhaja të cilët Allahu xhelle xhelaluhu ia ka dhuruar robëve të tij dhe ia dhuron një robit është që Allahu xhelle xhelaluhu ta furnizon ato me shtëpi ku në to lexohet Kur'an, ku në to lexohet fjala e Allahut xhelle xhelaluhu, edhe në to të ketë fëmijë të cilët ato rriten dhe edukohen me Kur'an, ato lexojnë Kur'anin, librin e Allahut xhelle xhelaluhu dhe mësojnë librin e Allahut xhelle xhelaluhu. Për arsye se o vëllezër, fëmijët të cilët Allahu xhelle xhelaluhu na ka përgëzuar me ta, ato janë një emanet i lidhur në qafat tona, edhe pse me të vërtetë përmbushet gëzimi jonë në jetën të cilët na i posedojmë. Por le ta dimë bindshëm se janë një emanet i rëndë edhe një përgjegjësi e madhe për ne, Dhe për ata fëmijë të cilët Allahu xhelle xhelaluhu na i ka dhuruar, që na për to do të pyetemi në ditën e gjykimit. Edhe se kështu na tha pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam në hadithin të cilin e transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi nga Ibn Omeri radiallahu anhu, i cili tha se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Çdo njëri prej jush është bari, sikur një çoban është bari dhe ai do të përgjigjet për kopenë e tij. Udhëheqësi i cili është udhëheqës, ai ka në përgjegjësinë e tij kopenë dhe të gjithë ata të cilët i ka në përgjegjësinë e tij. Burri i cili ai e posedon një shtëpi, ai është përgjegjës për familjen e shtëpisë së tij. Dhe gruaja e cila është në atë shtëpi, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ajo është përgjegjëse dhe është bareshë për kopenë e saj, për shtëpinë e burrit të saj dhe për fëmijët e burrit të saj. Që të i edukon ato, t'i edukon në islam në hajr dhe në të mirë, t'ja u mëson hajrin dhe të mirën, edhe të i mbron ato nga zjarri i xhehenemit, e të shpëton secili prej prindërve familjet e tyre nga zjarmi i xhehenemit. Për arsye se Allahu xhele xhelaluhu në Kur'an o vëllezër i thirri ata të cilët kanë besu, tha ja ejuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. O ju që keni besuar Allahun xhele xhelaluhu dhe ditën e ringjalljes, tha Allahu xhele xhelaluhu ruani vetveten e juaj dhe familjen prej zjarrit i cili landa djegëse e tij janë njeriu dhe gurët. Në të cilën zjarr ka përgjegjësa? melaqet e fuqishme që nuk thejnë urdhnin e Allahut xhele xhelaluhu dhe bëjnë ato të cilët urdhërohen nga Allahu xhele xhelaluhu. Tha Aliu radiallahu anhu në komentimin e këtij ajeti o vëllezër se si të shpëtojmë vetveten dhe familjen tonë nga zjarri i xhehenemit, tha allimuhum wa addibuhum. Mësoni ato dhe edukoni ato. E padyshim se mësimi dhe edukimi i fëmijëve tonë, o vëllezër, është një çështje shumë thelbësore në Islam. Për t'jau mësuar atyre atë llojin e edukimit, e cila është drita e edukimit, e padyshim se drita e edukimit të çdo fëmije dhe të çdo njeriu, drita e urtësisë dhe edukimit dhe udhëzimit të tij dhe shërimit të shpirtit dhe gjoksit dhe zemrës së tij është mësimi i librit të krijuesit të tij. Na e shohmi o vëllezër dhe nëse marrmi të shikojmë gjendjen e fëmijëve tonë në këtë kohë në të cilën jetojmë për fat keq gjendja e fëmijëve tonë është për të qajtur. Shikon rininë dhe fëmijën tonë, ma s'shumti i përsërisin fjalët e këngëve të zhurmshme, të cilët i ndëgjojnë se sa dikush që përsërit ndonjë shkronjë të ajeteve të Allahut xhele xhelaluhu apo ndonjë fjalë të Kur'anit të Allahut xhele xhelaluhu. Ma s'mirti i kanë mësuar dhe i mbajnë mend emrat e futballistëve dhe artistëve se sa që ta dinë ndonjë sure përmendsh Nëse e pyet për fat keq një fëmijë tonin, ndoshta nuk ta di as një sure shumë të shkurt të Kur'anit që ai të falet e të bën ibadet me të. Vallë kjo gjendje o vëllezër e fëmijëve tonë, në përgjegjësinë e kuja është? Mbaroi çështja e arritjes së mundit tënd në të cilën ti u mundove dhe ja suksesin pasi që mbaroi viti shkollor. Me çfarë suksesi mbaruan fëmijët tonë suksesin e tyre? A na ka kënaqur suksesi i tyre neve si prind? Arritja e suksesit të fëmijëve tonë të marrur në përmbarimin e shkollave, vitit shkollor që mbaroi, me çfarë suksesi? Për fat keq e shikon dëftesën e tij, dobët dhe shumë dobët. Pse a thua të arrijmë deri në këtë shkallë? Gjendja e fëmijëve tonë me suksesin shumë ma të dobët. Për arsye se o vëllezër, i kemi larguar dhe kemi neglizhuar mësimin e Kuranit të Allahut ndaj fëmijëve tonë. Ajo e cila është drita e urtësisë, ajo e cila jau ndriçon logjikën dhe mendjen e tyre. Allahu xhele xhelaluhu e bëri mësimin e Kur'anit, që Kur'ani i Allahut xhele xhelaluhu është shpirti që e ushqen shpirtin e çdo njeriu. Na kur i lamë dhe braktisëm mësimin e Kur'anit dhe e larguam dhe nga fëmijët tonë, atëherë çfarë suksesi na presim o vëllezër? Me të vërtetë se është gjendja jonë për të qarë dhe na duhet që të dimë se është çështje thelbësore në islam, sikur që tha imam Sujuti rahimullah, tha është nga çështjet bazore mësimi i Kur'anit që t'jau mësojsh fëmijëve. Për shkak se në të është shërimi i tij, në të është suksesi i tij, në të është fuqia e memorizimit të tij, edhe se padyshim se çdo fëmijë i cili e mëson leximin e Kur'anit, ose e mëson dhe përmendsh, dhe ai që mëson sure dhe më shumë përmendsh nga Kur'ani, Dallohet nga bashkëmoshatarët e tij dhe nga shokët e tij, dallohet me memorizimin e tij, dallohet dhe me shqiptimin e tij. Allahu xhele xhelaluhu ja ruan mendjen dhe logjikën e tij, ja ruan gjuhën e tij, e ka ma të pastër dhe e ka ma të drejtë dhe e ka dhe logjikën e tij ma të mprehtë dhe ai gëzon memorizim shumë të fortë dhe ja ruan Allahu xhele xhelaluhu memorizimin e tij dhe mendjen e tij që mos të arrin deri në çmenduri. Me çka? Me atë e cila është shërim, ai është mëshirë dhe ai është udhëzim për muslimanët dhe është mëshirë. E padyshim se o vëllezër, ti i cili i je prind, edhe ti nonë e cila i je nona e cila kije një përgjegjësi. Prind, babë dhe nonë. Ti që e dërgon fëmijën tënd për ta mësuar librin e Allahut xhele xhelaluhu. Dije se nuk e çon thjesht dhe se është bërë aq thjesht te na që na ta shohim se mësimin e Kuranit e kemi si një send shumë sekundar. Sikur diçka si ta bën mirë s'e bën nuk është patjetër. A kurse është çështje thelbësore, ti babë dhe ti nonë, që e dërgon fëmijën ta mëson shkronjat e Kur'anit, ta mëson leximin e librit të Allahut xhele xhelaluhu, dije se je tu vendosur për ardhmërinë e fëmijës tënd. Ardhmëria e fëmijës tënd, suksesi i fëmijës tënd është mësimin e librit të Allahut xhele xhelaluhu, o vëllezër. Dallohet me pozitë lartë ai që e mëson dhe merret me Kur'anin e Allahut xhele xhelaluhu. Këto nuk janë fjalët e tona, këtë e tha pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam. Hadithin që transmeton Imam Muslimi nga Nafi ibn al-Harith, i cili e pat emëruar Omeri radiallahu anhu përgjegjës në Mekë. Për njerëzit e Mekës, e ai një herë kur u takua me Omerin radiallahu anhu në Usfan, atëherë e pyeti Omeri radiallahu anhu dhe i tha: "E kan e ke lënë përgjegjës tash atje te vendi i Luginës, pra për në Mekë, tha e kam lënë Ibnu Ebze. E tha kush është Ibnu Ebze? Tha meulen min meualina. Tha është një shërbëtor, ish shërbëtori një ish skllavër i jonë që është liruar. Ka qenë rob, ka qenë skllav. E ke lon ato u habit Omeri radiallahu anhu dhe tha. Istakhlefte alejhim meulen, tha e ke bërë ato e ke emëruar një shërbëtor që ka qenë shërbëtor, ka qenë rob nga skllavit, si mundet të jetë ai përgjegjës për gjithë? E ky u përgjigj o vëllezër me këtë përgjigje dhe tha: Innehu qari'un li kitabillah wa alimun bil faraid. Dije tha o prijësi i besimtarëve se ai është lexues i fortë i librit të Allahut xhele xhelaluhu. Dhe ai është dijetar i çështjes së trashëgimisë. E atëherë tha Omeri radiallahu anhu kështu. Tha dijeni se e kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duke thonë: Inna Allaha yada'u bi hadha al-kitabi aqwaman Jerfa'u bi hadha al-kitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Tha Allahu xhele xhelaluhu, ngren me këtë libër popuj dhe ul të tjerë. I ngren ata të cilët angazhohen me mësimin dhe leximin e këtij libri dhe i ul ata të cilët nuk interesohen për mësimin e këtij libri, nuk interesohen dhe nuk merren me këtë libër. O vëllezër, këto të cilët i ndëgjojmë n'derse nga dijetarët e mëdhenj, sikur që janë komentatorët e mëdhenj, a thua kush do t'i njihte mos u kishin marrë me librin e Allahut xhele xhelaluhu. Kjo është pozita e lartë që e ngriti Ikrimen, e ngriti Muxhahidin, e ngriti gjitha ata burra të cilët janë komentatorë të Kur'anit që i njohim Për shkak se ata u angazhuan me Kur'an. Tabiu i ndershëm i njohur i Kur'anit i madh, Amash, i cili ishte vetë i cili tha se wa mimma rafa'ani Allahu bihi al-Qur'an. Me atë që më ka ngritur Allahu në këtë pozitë lart te njerëzit, Tha është për shkak Kur'anit që e kam arritur, e ka arritur për shkak Kur'anit. Kushdo i cili merret me Kur'an do të ketë një dallim shumë të madh në mesin e shoqërisë së tij. Allahu do ta ngren vetëm pse është angazhuar me të. Pra tha Imam Shafiu rahimullah, kush dëshiron jetën e kësaj bote të arrin edhe pozitë në këtë botë, tha le të kapet, le të angazhohet me Kur'an. Le t'i nënshtrohet Kur'anit Allahu xhele xhelaluhu. Tha kush dëshiron që ta arrin ahiretin, shpëtimin e ahiretit, tha ai përsëri le të përkushtohet Kur'anit Allahu xhele xhelaluhu. E kush don t'i arrin të dyja, edhe dunjan, edhe ahiretin, përsëri le t'i kthehet dhe të nënshtrohet dhe të kapet për Kur'anin e Allahut xhele xhelaluhu. Lusim Allahun xhele xhelaluhu që Allahu ta bën Kur'anin të lehtë dhe ta dëshiron mësimin e tij Te fëmijët tonë edhe të gjithë ata të cilët nuk dinë leximin e Kuranit wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi al-ali al-a'la wa salatu wa salamu ala an-nabi al-mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa man sara ala nahjihi wa qtafa wa ba'd. Të dashur vëllezër, nuk dëshiroj që vetëm me e zgjat, por Kam dëshirë që të arrin mesazhi te secili musliman dhe te secili prind i cili është i përgëzuar me fëmijë, që ai ta din se mësimi i Kur'anit të fëmijëve nuk është çështje sekundare, a është një çështje vetëm vullnetare, si ta arrish mirë s'e ke arrit nuk është problem, po ta din se ajo është një ndër aktet më të mëdhaja të adhurimit të cilët është aq shumë e vlefshme saqë pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam Livdëroi në hadithin të cilën transmeton Imam Buhariu nga Uthmani radhiyallahu anhu, i cili tha kështu, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam khairukum men ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Ma i miri i jush është ai që e mëson Kur'anin. Ma i miri nga ju. Vlerë ka ma s'mirë, ma i ma i hajrit. Pejgamberi jonë sallallahu alajhi wasallam e thotë këtë këtë llaf dhe këtë fjalë, që ta jep këtë pozitë. Ma i miri prej jush ai që e mëson Kur'anin. E pastaj tha dhe ja u mëson të tjerëve. E mëson një herë për veti dhe ja u mëson të tjerëve. Dhe këtë e kuptuan armiqtë e Islamit se krenaria dhe fuqia e këtij kombi dhe këtij umeti është atëherë kur të kthehen te libri i Allahut xhele xhelaluhu. Dhe munduan me çdo lloj mënyre, me interneta, me telefona, me lojna, me gjitha Mënyrat se si e si rininë tonë ta largojnë nga lidhja e tyre me Kur'anin e Allahut xhele xhelaluhu. E në atë ditë kur largohet fëmija yt, e kur largohemi na nga mësimi i Kur'anit, dije se na si umet kemi dështuar edhe shumë lehtë munden të gjithë të tjerët që të të bëjnë nga ata shërbëtorët sikur që dojnë ato të luajnë dhe pastaj ato të bajnë dhe të çojnë ashtu sikur që dëshirojnë. Allahu xhele xhelaluhu e ngren krenarinë e këtij umeti me librin e tij për shkak se ai e ka zbritur atë. Nëse Allahu xhele xhelaluhu nuk e kishte zbrit këtë libër o vëllezër, atëherë nuk do të kishte vlerë as shpirti jonë me çka do të ushqehej nëse nuk e kishmi mësuar librin e Allahut xhele xhelaluhu. A kurse neve nëse na jep një mesazh, dikush që është në qeveri apo dikush i lartë me ta dërguar një mesazh, krejt botës dëshiron t'i tregojsh se ta ka dërguar dikush me vlerë këtë mesazh. Allahu ta ka sjellur mesazhin Dhe nuk e mëson mesazhin e Allahut. Ta ka sjellur librin ndriçues dhe shpëtues, e është mëshirë për ty në këtë botë dhe në botën tjetër, e mos të interesohemi për mësimin e Kuranit, dije se këto mektebet dhe kursi të cilët hapen kuranor, është momenti kur fëmija tash është i lirë në këtë pushimin veror, shfrytëzoje edhe dërgoje në kurset kuranore që ta mëson s'paku leximin e Kur'anit dhe librit Allahut xhele xhelaluhu. Lusim Allahun xhele xhelaluhu që Allahu të na mëson librin e tij, të na bën prej atyre të cilët veprojmë sipas librit të tij. Allahu xhele xhelaluhu e përmirësoftë rininë tonë. Allahu e dashuroftë mësimin e Kur'anit te rinia jonë dhe te fëmijët tonë. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa aqimus salat.